Thënie të forta dhe të thella për tradhtinë. 1. Tradhtia nuk ndodh rastësisht, është zgjedhje, jo gabim. 2. Ai ajo nuk të humbi nga padituria, të humbi nga egoja. 3. Kur të tradhtojnë, mos e qaj humbjen, festo zbulimin. 4. Mëso të lexosh heshtjen. Aty fshihet tradhtia, para se të shfaqet. 5. Tradhtia dhemb më shumë kur vjen nga ata që i quaj të shtëpi. 6. Jo çdo buzëqeshje është dashuri, ndonjë është thikë që pret ngadalë. 7. Mos e fajëso veten për tradhtinë e tjetrit. Ishte vendimi i tij, jo dështimi yt. 8. Ata që të tradhtojnë e dinë vlerën tënde, por shpresojnë që ti të mos e kuptosh. 9. Tradhtia të mëson se ndonjëherë armiku yt më i madh fshihet pas një "të dua". 10. Ai që të do me shpirt nuk të shkel me hije, të rrit me ndriçim.